Kemi pritur në fund, por ka një reagim të minutave të fundit për situatën që ndodhi sot në kuvëndin e Shqipëris në ambjendet e jashtme të brëndshme dhe të jashtme të parlamentit. Nga kreu i grupit parlamentar Bardi. Ja të partijës demokratike Gazmend Bardhë. Ja që farë shkrua në reagimin e ti në rjetin social Facebook, kreu i grupit të pëdës, i grupit deputetve të pëdës Bardhë. Kur në historinë e Shqipëris nuk ka ndodhur që deputetet të rethojnë nga forcat specialet policisë së shtetit brënda ambjenteve të kuvëndit të Shqipëris, kur gjatë një seance plenare nuk ka ndodhur që forcat specialet policisë të shtetit të fute në ambjenteve të brëndshmet kuvëndit dhe të pengojnë lëvizje e deputetve. Kuvëndit si pas ligjit dhe reguloresë së kuvëndit ka forcat e vetat sigurisë, që janë pjesë e gardës e republikës. Kur nuk ka ndodhur, thuet në reagimin e gazment bardit që një punojnës policie brënda ambjenteve të kuvëndit ka nosë me jetë një deputet pavarësisht debateve të përhershme dhe te i kalimeve të kompetencave her pasere nga Garda Republikës, sot ishim pikrish punojnësit e gardës që mbrojtë njëtën e deputetve të kanosur nga policia në ambjente dhe brëndshmet kuvëndit, thuet në këtë reagim të Zotit Bardhi. Sot ku i Shqipëris, shkrua ndër të tjera Gazmen Bardhi, u shndrua në fityrën e vërtet e Edi ramës, shteti që kërcenon brënda ku me polici, deputete e opozitës. Nuk ka as një lidhje me një shtet që pretendon të jenë pjesë e bashkimit e Europian dhe as një lidhje me parimet që u dheqit një vënd antar të Natos, thuet në këtë reagim të pak momenteve më partë të krevë të grupit parlamentar të partisë demokratike Gazmen Bardhi.